Njoftimi që vijen nga policia bën të ditur se tre persona janë përfshirë në një raje në rrugën Remzia Dema në qytetin e Prizrenit. Policia e Kosovës bën të ditur se njëri prej tyre ka psuar lëndime trupore, i cili ka pranuar edhe tretmanin mjekësor, ndërsa dy të tjerët gjenden në rati. Njësit policore janë duke jetuar rastin dhe në këtë raje janë përfshirë personat në fjalë, prandaj janë duke kërkuar nga policia në disa pista.